Presidentin e Republikës se pret ballafaqimi i parë me majorancën e re në kuvend. Bashkindedja është në fund të mandatit të tij 3 vjeçar si kryetar i gjykatës kushtetuese dhe zoti Nishani duhet i propozojë kuvendit si kryetar të ri, një nga anëtarët e kësaj trupe që nuk do t'ja rrëzonin socialistët. Kreu i shtetit u konsultua me 5 kryetarët e grupeve parlamentare për emrin e ri që do të vihet në krye të kushtetueses. Gramoz Ruçi, kreu i deputetëve socialist, nuk ka folur me emra, por ka kërkuar respektimin e kritereve kushtetuese, sikundër edhe kreu i grupit parlamentar demokrat. Për media në foli Edi Paleoka, i cili pohoi se nga presidenti është paraqitur dhe një emër. Do të mbështetet tek ato kritere që jemi mbështetur gjithnjë, që nuk ka pse ne të kemi në mendim ndryshe nga ai që do paraqesë presidenti. Me emra në takim, zoti Paloka? Unë nuk propozova emra, thash do të respektojmë vendimin e presidentit. Sigurisht, presidenti ka një mendim ti, po do t'ja lem të shprej ai. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim e ka parë me frymë pozitive takimin me kreun në shtetit, por Petrit Vasili, ashtu si Ruçit e Paloka, preferoi të mos fliste për emra konkret. Bujar Nishani u takua dhe me kreun e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizin dhe atë të Partisë Republikane Fatmir Mediun. Ka mesazhe politike apo